këtë herë ndalemi në një mur të gjatë, i cili është rreth 1.5 km në perimetrin e rrugës ambasadave. Do të ndjekim histori të çuditshme, shumë domethënë se për jetën e Tiranës, jo vetëm të Tiranës, por edhe të gjithë Shqipërisë, të ngjarjeve që kanë shënuar kthimin e historisë së demokracisë në Shqipëri, të bashkëpunimeve të brendshme por edhe të jashtme. Do të shohim disa pikpyetje që edhe pothuajse vetë dëshmitarët kryesorë të këtyre ngjarjeve nuk i dinë. Rrug pa rrug është një cikël dokumentarësh që ka si qëllim të vëzhgojë gjërat që nuk shihen. Sa po ndalur në pjesën e checkpoint Kavajës, sepse kështu dua ta quaj si fillim, do të bëjmë një ecje të gjatë, e cila më shumë tregon me veten e saj sesa njerëzit nuk arrin ta kuptojnë gjithë çudi që e kanë këmbët e tyre, kanë në imazhin e tyre, por nuk e shohin. Aktualisht pas shpinës sime është ndërtesa e stabilimentit, ajo që ndryshe njihet si ndërtesa e propagandës. Ajo u ndërtua fillimisht, projekti i saj fillimisht u bën vitin 1941 nga italianët, ka një qasje të arkitekturës italiane, por më pas u mbarua nga koha e diktaturës rreth vitit 1950. Kjo ndërtesë është thuajse një mur ndarës, sepse ka një funksion, përveç funksionit të propagandës, të shtypjes së botimeve të kohës së diktaturës, ka edhe një funksion ndalues, sepse muri që do të vëzhgojmë bashkë, do të shohim, hyn dhe del brenda dhe jashtë kësaj ndërtese. Tani jam në pjesën pothuajse qendrore të murit rrethues rrugës së ambasadave. Ktu gjatë ngjarjeve të rëndësishme të para dy korrikut 1990, ka qenë stacionuar një polici, pothuajse policia më kryesore e Tiranës por edhe Shqipërisë. Gjatë ecejakeve dhe udhërrëfimeve që do të bëjmë bashkë, do të lexojmë dhe do të shikojmë disa të dhëna shumë interesante nga vetë Dilaver Bengasi, i cili ishte kreu i policisë së Shqipërisë, me disa të dhëna të shkëputur nga libri i tij Enigmat e dy korrikut 1990. Ka marrë këtë libër të Dilaver Bengasit. Kopertina është shumë interesante sepse duket vetë autori, ish drejtori i policisë së Tiranës me një funksionar të ambasadës gjermane, i cili është i veshur me pantallona të shkurtra dhe ky i tregon me gisht përtej murit, i cili pasi ka rënë muri, janë të dy, njëri nga Perëndimi dhe njëri nga Lindja. Megjithatë po shkëpus disa gjëra me vlerë nga libri i tij. Madje kam edhe një stereolaps të ambasadës amerikane futur brenda një libri për ngjarjet e dy korrikut 90. Është interesante se si puqen gjërat. Ai shkruan ndër të tjera në faqen 54. Vlen për t'u theksuar rasti i datës 20 qershor 1990, ku dy djem të rinj me një autobuz që e drejtonte njëri prej tyre, hyn me shpejtësi duke dëmtuar deri dhe murin rrethues të ambasadës dhe u futën brenda. Ky rast u përhap e shkoi gojë më gojë nëpër Tiranë. Bëhet fjalë për rastin e ambasadës greke, ku Bujar Aliko bashkë me zotrin me mbiemër Vokshi morën autobusin e tyre drejt kësaj rruge, po kanë ardhur nga pjesa tjetër, nga pjesa e Unazës, për të qëndruar fill ngjitur me murin rrethues të ambasadës greke, i cili ka ndryshuar, i cili nuk është i njëjti siç duket sot, sepse sot duket e pabesueshme mënyra se si mund të afrojë dikush një autobus kaq të madh. Do ndjekim të gjitha itineraret bashkë dhe do më kuptoni se për çfarë bëhet fjalë. Përpara se të shkojmë të takojmë Bujar Alikon, dëshmitarin kyç të ngjarjeve të murit të ambasadës greke, po shikojmë që
këto shtëpi të ndërtuara diku rreth viteve 40 janë të ndërthurë rë, janë bashkë trup me trup me murin e ri i cili ndodhet pak më tutje, i lyer me ngjyrën gri dhe me një ngjyrë tjetër më natyrore. Muri që shikojmë është një shtesë e re e murit të vjetër ekzistues, të cilin do ta shohim pak më pas me vëmendje. Tani do takojmë një personaj shumë interesant që quhet Bujar Aliko. Bujar, si je? Mirë, si je? Të falenderoj shumë që erdhe. Lutem. Je një ndër personazhet kyç të hapjes ambasadës, por je si thuaç i pari që mori autobusin Firza Monik dhe u fut në ambasadë. Futemi pak brenda që të më tregosh me detaje se ku ka qenë muri i vjetër, një, dhe si erdhi autobusi i Firza Monik që ti e more dhe që sepse ka shumë njerëz që nuk e besojnë dot se si ka hyrë autobusi. Po tash normal se kanë 30 vjet, po kjo muri s'ka qenë këtu. Po. Edhe unë kam futur nga rrugica aty dhe kam marrë këtu, e kam futur këtu. Po këto tela s'kan qenë, nuk kanë qenë me tela këtu. Kjo ka qenë rrugë. Kjo ka qenë rrugë, është rrugë, është rrugë. Ishte kështu, bosh. Unë kam njëtë Firza Monikën më këtu, kam hyrë nga Kapaku, biles më këtu, jam më këtu. Muri ka qenë kaq i gjatë? Muri kaq ka qenë. Qenë data 14 qershor, ditë e njëte e premë të nuk e me minë, ditë në orën 7:30, 8:20. Mos i qova gratë e gjenjës edhe bërë linjën që kisha qoja gratë e gjenjës, unë e kisha bërë plan, dalova aty në kam njerë pash venin si të futi Firza Monika, për para ke rrugë kryesore. Më tregu pak veprimin, çfarë ndodhi, parkove autobusin, pastaj? Parkove autobusin, kisha heq Kapakun. Nga muri, u futa në bache, brënda. Në bache, dole i Bëqevani për para, kam shtytë Bëqevanin, dhe u futa në ambasadë. Ai thashë bëre dikë ushtri politik. Po ban Greqi, po ajo ishte. Po pse pikërisht Greqia? Po në atë kohë nuk kishte besim që ambasadat e kush e dinte grek me të kishin probleme në atë rreth, unë i kam pyet. Do i mbajnë tha për dorzon nuk dorzojn tha. Po për nuk e di sa do rrini, mund të rri një muaj, një vit, dy vjet, po për dorzoj jo tha. Më dha atë garancinë që nuk dorzojn. A kishe bër plane më përpara për t'u ratisur? Po kisha bën plane, kishim bën plane, po nuk i kishe frikë se të vrisin kufi e gjona. Ajo familje internonin. Janë se gjona kështu tash janë si kështu si tabu tani janë. Po diem që u futën tek Turqia dhe tek ambasadat e tjera ishin. Futën pas 15 ditë, jo mbas 15 ditësh. Mbas 15 ditë din vetë. Po italiana? Italiana mbas edhe ata. A mendon ti që ka pasur një organizimi të caktuar, ka pasur një dorë që i ka organizuar këtë gjëra? Jo, unë s'di gjë. Vinë njëri të më thotë mua për shkak që kam thënë unë ty ose kam biseduar me njërin. A mendon ti që kjo është dorë sigurimeve? Jo. Mos ka thonë njerëj, s'kam bërë kontakt me asnjëri. Ishte ideja ime. Sa ditë ne jemi në ambasadë brenda një herë? Unë doja nga data 14 qershor deri në 12 korrik që ikëm. Mbasi filluam këtë turin e kështu, unë isha brenda. Kur e morë pasaportën? Jo, s'morëm pasaportën, ikëm me këta gjithë 12 korrikun. Ikët me Po, ikëm me këta gjithë autobusat, ku ikën gjithë. Ne në ambasadë greke u bëm 27 veta, 27-28. Si ishte jetesa brenda në ambasadë gjithë kohën? Shumë mirë ishte. Na me ushqim special, na sillnin ushqim na gatushin. Po sigurimi çfarë roli kishte, a erdhën ju takuan brenda në ambasadë? Po erdhën. Edhe na tha, po deshe dilni, ju hapim pasaporta, nuk ka lezet kështu, jo po kështu. Edhe më thash, jo, nuk dalim se kemi Afrikë. Po ta dije që do vinte kjo lloj demokracie. Ata ta dije që do bëhej kështu, jo s'kisha gjën. Ke një peng që prej atyre ngjarjeve? Peng që ka shumë njerëz edhe ajo, po peng ta dije kështu ti kisha marrë gjithë familjen. Çfarë ndodhi me ju gjatë kohës si vajtet në Greqi me ju dhe shumë të tjerë? Na pritën shumë mirë në Greqi. Pastaj si vazhdoi jeta në Greqi? Dokumenta dhe na dhanë çdo gjë që kishim pa lekë, autobusa, trena, teatr, kinema, ku ishim na dhanë pa lekë. Kishim një kështu lloj dokumenti të veçantë të ambasadës. Filluan ardhjet me shumicë në Greqi, nga atë kufiri nga ato, u bë padurueshme ajo, pastaj ndëjtja. Filluan na i bën gjithë njësoj në aneksun e ambasadës. Me fjalë nuk na mbajtën më si në fillim, që ambasada kështu, filluam si gjithë tjerët. Unë detyrova pasaport norvegjez dhe i kanë gjermanik e vllaj. Bujar, faleminderit shumë për intervistën. Lutem. Gjithë mirat. Gjithë mirë, pafshim. Është një personazh shumë i rëndësishëm, e cila quhet Atalanta Pasco,
Dhe si që kuptuan nga mbiemri është vajza e Dimitër Paskos ose Mitrush Hotelit. Do ta thras sepse banon sipër këtu tek kjo dritarja në katë dytë. Atalanta. Ajo ka mbajtur një ditar, presim Atalantën që të na thotë ato gjërat e saj interesante dhe pikante, lidhi edhe me zonën këtu, po edhe me ngjarjet si ka përjetuar dhe si ka parë ajo. Ja, po vjen sot Atalanta. Do vesh dhe maskën, ha? Më veçot disa ngjarje të rëndësishme nga ditari që ti ke mbajtur. Dhe pse vendoset ta mbash pikërisht këtë ditar? Në dy korrik ishin filluan të ndodhin ca ngjarje që ne nuk na i merrte mendja se mund të ndodhin në Shqipëri. Ishin ca, ishte një guxim që të vinte çudi që njerëzit në Shqipëri kishin filluar që ta merrnin në sy, një guxim që për të hikur. Si e shikoje ti atë? Unë e shikoja kështu, por derisa ka arritur ky moment që këtu po merret ky guxim, atëherë këtu çdo gjë do të ndryshojë. Atëherë pse ja vlen, pse duhet hik? Këtu policët përhapnin gjithnjë fjalë që do të hym, do të nxjerrim. E gërësia ishte shumë e madhe kur shikoj një sambistët, shikoj një rrugët të mbushura me policë, me të gjitha llojet e uniformave, momentin... që unë them nuk ishin gardh, po ishin mur. Por emocioni ishte kaq i madh sa që patjetër desha ta zbraz diku dhe zbraza në këtë ditar që e fillova pikrisht në dy korrik. Them e hën dy korrik 1990 dhe unë atë natë kam gdhir. E kam gdhir dhe të gjithën e kam shkruar ulur tek cepi aneksit dhe kisha frikë se mos do kush më shikonte që unë në shkruanja diçka dhe ishte me gjithmonë frika shumë e madhe. Në orën 22 në kohën e dytë të ndeshjes Anglik-Kamerun, papritur afër fare u dëgjua një shtën revolveri dhe vërej njerëz të sigurimit civil vrapojnë në drejtim të murit të ambasadës gjermane. Nga dritarja e aneksit shikoi tjetër gjë, të rinj, mes të cilëve një vajzë që ngjitin me vrap shkallët e verandës së gjermanëve dhe pastaj zhduke në një derë. Drita e verandës që kishte qenë ndezur u fik. Domethënë ishin gjëra që ne i ndiqnim, ngjarje që ne i ndiqnim në momentin. Ajo që lexuat ju tani ka të bëjë me shpërthimin e murit nga Skota. Ajo ka të bëjë me murin e me takimin e parë të makinës që ndaloi tek muri, por nuk hyri brenda. Këtu po thua për Gjermanin apo? Po, te, për Gjermanin. Për Gjermanin. Për Gjermanin. Një pyetje sepse më vonë erdhi një makinë tjetër po? Që e çau murin. Ju dëgjuat një zhurmë të tmerrshme besoj në goditjen e po, sepse ishte edhe një kishte ca hekurishta që i kishin lënë aty që të krijonin pengesa për mjetet se kishin filluar mjetet. Dikush kishte shkuar ke muri ambasadës turke, një autobus përpara kishte arritur tek muri ambasadës greke, por nuk e kishte, domethënë thjesht e kishte prekur dhe kaluan nja tre njerëz, domethënë kishte filluar historia e makinave. Kështu që kishin filluar të merrnin masat. Po lëm murin e ambasadës greke, edhe si të thuash po drejtohem drejt Gjermanisë. Do takojmë në këtë moment, është një aktivist me një shembull personal dhe tepër të rëndësishëm. Quhet Ylli Bodinaku. Ylli, si e? Si e lëvë. Si e ke Skotën sot? Mirë. Ti ke qenë një njëri që futet 3000 ca shqiptarë brënda në ambasada. Do më tregosh pak të lutëm si e more vendimin për të shpërthyrë këtë mur të ambasadës gjermane? E vërteta nuk futet 3000 ca, po 40 futet me kamionin tim. Sa jo futu hapë muri dhe fillon të njerëzit. Unon të regjus, shkohë me që makinën park. Po. Edhe më dirë një shok një kasiot nanë, më thotë, rëllë thotë, a do të ambasadës gjermane, kanë thonë hajde bje murit. Pas dhe të shkët e shumë, lash ma kjenë ke 5 leqi dhe erdhe pash kompë. Pas dhe dy një kada, dy civile, dy policë.
Pash mon, mu ktheve thash, pa më thosh aty. Me fjalë llogaritë makinën me murin, mendova që aty. Gjatë sa kohë ke dashur t'ike nga Shqipëria? Ke pas bëu tentativa për me ik? Nga Shqipëria më kam pasur sa dush me ik. Ashtu ë? Po se dishim ka peshkopia për Libazh, ishte kufin ose ka makina, po ishte frika internimit. Shkova në shtëpi, mora grun kalamajt. Vera ki i qingj. Është ai qingji i famshëm te fotografia. Po, po, po. Rreth sa veta ishit që u futun në ambasad vetëm prej Skodës tënde? U shkova në shtëpi, mora rrobën, dhe sa kasi auto lash aty. Po. Dhe kishim pjatë rreth 30 ca vet. Tre katë çifte janë fut rrugës duke shku për. Nuk i njihte? Nuk i njihte çiftet? Jo. Hypën dha ato ca njerëz rrugës. Ku shumë kese njëshe, po? Se kamionës u lehtë me hykte nga rrua Kavajës. Tha policia hap kam, i thash, sa që të mërkjo njërën, i thash, o me dorë, që të mërkjo njërën. Hapën kam, thash, i ka mushe, thash, për i për Gjermania, dhe aty mëse, zë gjoj se jeshil, nuk kise më këti mrapa. Edhe thash, ka zonë, e të tove që këmë makinë, shumë i fjallë, të i bodhë, se ka zonë makinë që të dikë të policia. Po? Policia që ti pisoletën, gjujte, edhe mëse, që të bëjsh, atë që, kështë një s'ke muri, ishe me 70 norë mund të kënë qenë. Gjatë rënje së murit ju plagose? Po, kam të një gjashtë të tjep me këtu. Se u mush makinë prët me tulla, po shonë që jemi që tulla kapi këtu, s'kapi këtu. Sa ditë ndenjët brënda në ambasadë? 10 ditë. Me gjithë menë, unë dosha po në javitë në kjarë është murit. Po. Javitë e vërtetë kënë qenë këto punojës të ambasadës. Se kanë majtë 3200 vetë. Nuk e di se ku i kanë qenë bukët në atë kohë që ishte krizë në Shqipëri, që na kanë majtë me bukë. Me fjalë hojtë vërtet kanë qenë ista ambasade. Vërtet fare. Ne bëmë një sakrificë. Po tona nuk mund të rezistoshim, po mos ishte ambasada. Se të ishim, të ngorshim për bukë, për ujë. A ju pa isën shumë shpejt në pasaportë? Po, shumë shpejt. Me fjalë për 10 ditë, ne ikëm për ambasade. Me çka keni ikur? Ikim me autobus deri në Durrës. Nga Durrës mëse me traket në Princi, nga Princi mëse me tren në Gjermani. Më kujto një ngjarje të rëndësishme, diçka që ty t'la për shtypje për 10 ditët që qëndruat brënda në ambasadë? Po, hera ishishe aty dhe të tërbu gjithë ambasada. Ra një shishe nga jashtë? Po, se ta nome të hynë ato drene, se këto dion, këto. Zdi se kjujtë atëherë në të kohë. Dhe ra ishishe bon gjithë, me fja gati për luftë. Me fja qëtë gjithë ishim, mene ishim vendos me fja që mos dishin gjallë. Kur hap demokraci e këto, mendova që demokraci normale, me fjalë. Shkova në park me Moli Brezen, e thot i ke një, i ke kriju parku një domë, thot prit 18.600 lekë, shto. Që kur ke prish më sa urejnë, tuk e murit. Makina shtetit, po, për në edhe me kështë. E thot, nuk jam Li Brezen, pa pako këtë lekë, i pako ato lekë. Në bja pjatë dojësime, thot që pako për këtë makinë, pak dhe thosës, si kom shëm të bitor kë shtetit, s'kom vjetë shtetit, se pakese po të kështë vjetë, e morat për timin, onë, që pishëmtoj të sarën që thëjë u murin. Je bërë pishman që je këthyrë? Kur mësë më për Shqipërinë e du. Unë të falenderoj shumë për intervistën. Je njëri gjithmoni mrekullueshëm, je gjithmoni gatshëm për të dhënë intervista që kanë të bëjnë me jetën tënde. Uroj që Skoda të jetojë gjatë këtu, edhe të jetë një simbol i mirë për gjithë të rinjtë dhe për gjithë ata që do vinë për të kuptuar që Skoda e kreu funksionin e saj, e dha simbolikën e vetë. Tani është rradha jonë për të thyer ato muret që duhen sy. Shihemi, përshëndes. Përshëndes. Gjithë mirë. Unë duhet vazhdoj tani për t'ju treguar pjesën tjetër të murit. Këtu aktualisht ndodhemi ende në pjesën e ambasadës gjermane. Siç e shikoni, ky është muri që lartësohet edhe që zjatohet, ndërsa në anën tjetër është ambasada gjermane, e cila ajo ka vënë ato pengesat e veta për të mos u shqetësuar nga njerëzit e çardhoshëm. Ky është vetë muri ekzistuesi i ambasadave, bëhet fjalë për këtë pjesën këtu, dhe më vonë për ta fortifikuar, për të bërë më i fortë, dhe është fitur edhe një herë tjetër me telat me gjëmba. Do të shohim se si muri futet brenda në për shtëpitë që janë afër ti, ose që në fakt shtëpitë kanë qenë më përpara dhe pastaj ka ardhur muri.
pikërisht tani po drejtohemi në një pjesë shumë interesante, e cila nuk është bërë ditur, nuk dihet, nuk njihet, sepse ky është edhe qëllimi i dokumentarit ton. Është shumë e rëndësishme të themi që se si një sistem vlerash duhet shfaqur në këtë Tiranën ton që po ndryshon nga dita në ditë. Dhe mbi të gjitha ky mur duhet ruajtur dhe duhet evidentuar me të gjitha faktet e veta historike, sepse deri tani nuk kemi parë pothuajse asgjë. Jemi njohur me shumatorën e historive të rëndësishme, por na pret edhe thuajse treçereku i gjitha ngjarjeve që lidhen me ambasadat. Shikoni tani se si vet muri, i cili është me telat, me gjëmba, futet dhe ndan shtëpit nga shtëpit. Pak më përpara ndau rrugën nga rruga, pra bëhet fjalë për një mur Tirane ose mur Berlini në Tiranë. Por ta hyrë se e një shtëpie, e disa banesave, por që muri e ndan shtëpit nga lindja dhe nga perëndimi. Futemi pak me qetësi, që mos prishim qetësin. Shikoni atë që ju thash pak më përpara, se si muri është lartësuar 2 edhe 3 herë. Pra, kemi një herë bazën e vetë të ndërtimit, muri kur është ndërtuar fillimisht, i cili është i ulur, sa më shumë sa më shumë ka diktaturë, aq më të ulura janë muret. Sa më shumë ka demokraci në vendin tonë, aq më të larta bëhen muret. Dhe për çështje sigurie, duket që muri është rritur edhe 2 herë me tulla, edhe me telat me gjëmba. Duke qenë se muri ka itinerarin e tij brenda qytetit të Tiranës, ai ndahet aktualisht nga këto pengesa, nga këto shkurre, të cilat na e bëjnë të pamundur për të shkuar në anën tjetër. Pra, tani jemi pas shpinës së ambasadës gjermane, do të shkojmë pas shpinës së ambasadës spanjolle dhe angleze. E gjitha kjo lëvizje do t'i dalim pak më gjatë në rrugën Naim Frashë për t'u treguar se ku shkon dhe ku na ndalon dhe ku na merr muri në pjesën e tij tjetër. Po shkoj drejt ambasadës kineze, e cila ka murin më të lartë rrethues në gjithë bllokun e ambasadave mes rrugës Durrësit dhe rrugës Kavajës. Këto janë bloqe betoni të mdhaja, të vëna në kohën e viteve 90, dhe kanë një formë tëje të përmbysur. Pra, bishti si përmi tës është poshë në tokë dhe ne shohim këtë penges. Hapsira urbane nuk ka qenë e tillë, këtu janë mbështesa të ndryshme, janë zjeruar, janë zvogluar si përfaqet, sepse ky blok nuk bën sens nëse do ishte në këtë vend ku me këtë ngushtisë, por kuptohet që ka qenë më e gjerë si përfaqja e vendit.
Ajo që është shumë e rëndësishme të vërejt, është se si në këtë hapsirë gati aziatike, indiane, mund të quash ku duash, fa edhe shqiptare edhe balkanase, po këj mur për e betonit, pra ju tregova pak më përpara se si këtëja është e futur brënda. Të gjitha këto betonet, të cilat kanë një qasje historike në fortifikimin e ambasadave, janë të futur brënda në tokë nga kjo pjesa këtu, dhe ne shohim po thuaj se gjysmën e sipërme të saj. Pas shpinës time është muri i masadës kineze, duket që nga suvaja që është i vjetër, por ai është ngritur edhe disa metra më lart. Bëhet fjalë për të llamarinën këtu, bëhet fjalë edhe për këtë maçokun e bukur këtu, që janë shumë i lezetshëm. Nëse vërejmë me një kureshtje të domosdoshme, mund të shohim që muri pothuajse ka filluar të anohet, ndoshta nga rrënjët e pemëve që janë brenda, por edhe nga lëvizja e tokës. Shikoni se sa afër janë banesat me murin rrethues të ambasadës kineze. Edhe është e çuditshme se si siguria është, si mbahesh e siguria, lind pyetja dikur në lidhje me banesat edhe me ambasadën. Ndoshta ambasada përgjohet shokollaj. Ndoshta. Mes këtyre hapësirave private dhe le ta themi shtetërore ose ndërkombëtare, në të djathën tim të drejtë është muri i ambasadës angleze. Më kanë përshtypje këto betonat që shikoni pas shpinës sime. Janë po të njëjtët betona që ndodhen kudo gjatë aksit të rrugës së ambasadave. Janë gjithsej 17 betona të e fortifikus të së njëjtës madhësi. Aktualisht jemi brenda bllokut të zonës së ambasadave. Dikur ka qenë e pamundur të kalojë brenda saj, edhe për të kaluar në të shpeshherë duheshin marr leje jo edhe aq normale, por banorët që jetonin pranë bllokut të ambasadave mund të kalonin në të lirshëm. Gjithsesi, këtu jemi pas murit të ish ambasadës egjiptiane, që tani është një institucion tjetër.
është as pak e çuditshme që ky është një mur i shtuar për të bërë fortifikime të domosdoshme të atyre viteve. Duket tulla e bardhë, duket e tulla tjetër shtesë, e cila ka këto hapësirat, por ajo që është shumë interesante është që muri ka qenë në këtë lartësinë e ulët. I bie tjetë gati 1.60-1.70 i lartë dhe që më pas vetëm është shtuar, vetëm është lartësuar. Pas i bëra një shëtitje perimetrale të murit që rrethon rrugën e ambasadave, i cili është ky pas shpinësime, tani do takoj një person të rëndësishëm, një profesor, i cili ka bërë një botim mjaft interesant, që për mua është një nga botimet më të mira të pasviteve 90 që ka lidhje me këto ngjarje, po që për mua është një libër shumë interesant edhe për të parë se si duhen gjetur dokumentat e ndryshme. Tani do takoj profesor Afrim Krasniqin. Profesor, mirëdita. Mirëdita. Dhe shumë faleminderit që do kryejmë bashkë këtë bisedë pranë murit të rrugës së ambasadave në pjesën e jashtme të murit. Profesor, pse e keni titulluar librin Kriza e ambasadave? Po në fakt nga viti 45-90 është vetëm një krizë politike që ka kaluar regjimi komunist dhe ngjarja e ambasadave që quhet në gjuhën popullore, më shumë se sa efekti që pati për qytetarët, pati për sistemin politik në Shqipëri dhe prodhoi krizë në sistemin politik dhe tash ndoshta tronditja më e madhe dhe prandaj edhe në gjuhën profesionale mund të konsiderohet krizë politike ambasadave. Keni ecur ndonjëherë gjatë perimetrit të këtij muri këtu? Jo, këtë pjesa këtu është hera parë. Ne jemi mësuar që gjithmonë kur flasim për ambasadat të konsiderojmë rrugën Skënderbeg dhe deri diku ish ambasada italiane të rrugë Elbasanit. Por detajet e rrëthimit të tillë janë lënë jashtë memorjes dhe madje sot po shikoja me detaje. Po ti shohim me vëmendje, muri ka një rritje në veten e pas viteve 90 ka një fortifikim dhe ja ku duket që muri ku ka qenë dhe ku është rritur dhe pikërisht kjo bendroja e policit, kjo është vendosur mbi një strehim që është ndoshta që i shërben pallatit të diplomatëve. Po lajmi i mirë është se vendroja policit dhe ato që quhen tela me gjemba janë origjinal të asaj periudhe dhe pjesa e brendshme e murit, sepse në fakt pas ambasadave dhe vetë ambasada kërkuan për siguri që të mos ketë me hyrje dhe kërkuan nga vetë regjimi forcimin e kushteve sigurisë dhe u rrit u dyfishu muri ambasadave. Ambasada gjermane fillimisht ishte ambasadë re, unë u bë godinë e re dhe bindën sy në raport me ambasadat e tjera. Por një madhe fati është që ndërkohë që hynë ambasadë italiane dhe greke dhe ambasadat e tjera, në ambasadë gjermane nuk ishte ende hyrje. Dhe ma gjenë trupin diplomatik nga dokumentat arkivore, kjo mere si ironi, pse askush nuk shkon të Gjermanet. Në momentin që ndodhi hyrja e partë të Gjermanet, pas e ambasadat Gjermanet praktik shumë bë stadion. Me 5.000 veta, ne kemi pas në vitin 90, rrëdhë 16 qytetën në Shqipëri që kishin 5.000 banorët moshës mbi 18. Që që praktik ishtë hyrë një qytet brenda. Dhe prekupimi kryesor i diplomatëve të asaj periudhe ishte para të mos des njeri, asë në kuptimin e krizës humanitare, dhe dyta të menaxhohet situata atill që të largohet një orë më parë kriza dhe komponenti politik që ne i japim nuk ishte shësimi kryesor i palëve në atë kohë, ishte komponent krejt tjetër. Regjimi vetë nga dokumentat arkivore tregon që nuk ishte i përgatitur, domthonë kur hyrjet e parë ata i konsideruan si procedurë rutinë. Edhe ata menduan që duke hyrë edhe më shumë se çuri barazut ditë të tjera do dyndëshin ambasadat ambasador dhe diplomatë kërkonin largimin e tyre nga ambasada. Po. Bashkëpunimin e policisë sekrete. Në fakt ndodhi kundërta. Asnjë dokument arkivor shqiptar dhe i huaj nuk tregon që ka pasur skenar ndërkombëtar në lidhje me ambasadat. Ai është far publiku nuk di dhe ne duhet t'ia themi ja, që madje diplomatë kryesorë që u involvuan që tek ne janë heroj në vendet e tyre ndryshkuan. Për shembull, është e bukur prralla historia që hyn 5000 veta në ambasadë gjermane dhe Gjermania u bë vendi kryesor, por për diplomacinë gjermane ishte humbje e ndikimit tyre në Shqipëri. Dhe mbyllja ambasadës pas periudhës 5-vjeçare të negociata për të hapur marrëdhënie diplomatike dhe për të rregulluar marrëdhënie. Dhe Gjermania pagon një kosto të madhe për këtë. Ndërkombëtarët nuk kuptonin se si është e mundur që një shoqëri e tillë në vitin 90 kur në Europën e Ndërkohë kishin filluar ndryshimet prej muajsh, kishte ndodhur Çaushesku etj. Dhe në Shqipëri ata nuk lëvizin asgjë atë. Dhe madje zhgënjimi i tyre është edhe më vonshëm sepse të njëjtit njerëz ishin në figurat kryesore të tradicionit pastaj që morën pluralizmin politik. U bën personalitete publike. U bën hyn në gjitha palët politike. Interesante ngjarja e ambasadave që po ta shikonin tradicion, asnjë politikan nuk e kujton.
dhe nuk investohet për një arsye thjesht. As për një simbolik të veçantë, as ta sjell ngjarje. Tradicionalisht nuk e kujtohet. Jo, është vërtet. Por e ka simbolikën e vet, sepse nga dokumentet tregon që asnjë fëmijë ose antar familje ose njëri i figurave politike nuk hyri në ambasadë. Dhe e dyta, asnjë zë intelektuale që përfshin më vonë partit politike dhe morën pushtet, nuk mbajti qendrim pro njerëz që hyjnë në ambasadën vitin 90. Madje pat një fushat denigrimi masiv ku bashkun gjithë. Mbledhje kolektivi, artikuj në gazeta, prononcime ku gjithë i quanin huligan dhe fundrina. Në fakt, kur shikoni historinë e hyrjes në ambasadë, nuk hyjnë intelektualet, hyjnë njerëzit e fortë, njerëzit që rrezikojnë dhe brezëri. Bazuar në dokumentet origjinale të asaj periudhe, qendrimi politik i jashtë zakonisht radikal. Ata nuk e kuptonin konventën e Vienës dhe nuk e dinin që diplomatët nuk preken dhe nuk lejohet policit hyn ambasada, se imaginonin të gjë. Ata hyn rrahën ambasadorin italian, hyn në rezidencën e ambasadorit francez dhe kryun incident dhe goditën ambasadorin francez dhe bashkëshorten. U munduan të hyn ambasadën gjermane dhe si hyn profesor? Hyn me forcë, hyn brenda territor. Sigurimi. Edhe policia? Edhe policia, sepse nuk e imagjinon, nuk e njihnin. Dhe kur shteti u thoshte prit se kemi detyrim me konventën e Vienës që na ndalon. E kishim në shkruar nëse kanë shkruar çdo vend që ka diplomat. Dhe na ndalon këtë gjë, ata nuk e kuptonin këtë gjë. Dhe problemi i madh është që pastaj presioni është aq i madh ndaj policisë që mos shkelni konventën e Vienës, mos krijoni incidente dhe mos nxjerrni imazhin e kësaj Shqipërisë, sa policët u ndodhen në presionin që mos lejoni njëri tyre në ambasadë. Dhe në presionin që mos përdoni shumë dhunë ndaj atyre që po hynë në ambasada. Dhe kjo është e dilema e famshme që lejoi 4 ditë hyrjen masive. Regjimi ndodhi pasaj një rrugë tjetër, e ka përdorur edhe në 10-19. Një rrugë tjetër, dhe rruga ishte që mori të rinjt, ushtarak, të shkollës bashkuar, dhe rëpartë ushtarake, dhe i solli si policë forca speciale kundër popullsisë në Tiranë. Kanë dy kontribute që ne nuk ja kemi njohur. E para është presidenti Havel, është i vetmi president që në mënyrë publike i përkrau i pari ata që hynë ambasadë dhe i konsiderojnë disident politik dhe nisi avionin presidencial shkuan në Çekoslovaki. E dyta, në Shqipëri kanë luajtur një rol parsor për shpëtuar krizën, sepse problemi me mandat ambasadën gjermane ishin 5000 veta, duheshin ushqyer, duheshin lar, ishte periudhë korriku kulmi i vapës, duheshin trajtuar në kushte higjienike dhe duheshin larguar rreziku i epidemisë masive që mund binte, ndërkohë që regjimi bllokoi ujin, bllokoi ndihmën mjekësore. Nuk e lejoi ekipin gjerman të ndihmë shpejt vinte nga Gjermania, bllokoi ndihmën me avion që do vinte nga pala gjermane, që për shembull është interesante. Ambasadës kubaneze i lejuan sill forca speciale, dy oficerë special nga Kuba për ambasadën kubaneze. Ndërkohë që ambasada perëndimore konsiderojnë tradhit landaja dheu nëse ne lejojmë ushtarak këtyre ose forcat sigurisë të vinë në Shqipëri. Çeku bëri dy veprime, çeku bëri e para mbushi magazinin ushqimor duke për palën gjermane, duke ndodhur përballë. E dyta çeket luajtën rolin e sodhë njerëz nga çeki të cilët praktikisht ishin mjek ose njerëz që ndihmuan palën gjermane dhe të parë që janë larguar nga Shqipëria me ceremoninë darg para se të largoheshin anije të dhurës, ato ashtu autobusi i çekëve. Interesant. Që janë larguar me ceremoni. Kemi edhe njerëz të cilët kanë rruar me një ndërhiq moment në fund, sidomos të rinë. Kemi pastaj un kam marrë për shkak numrin telegramave që regjimi krijoi në çdo familje, shkoi te policia sigurimin në shtëpi ose partia dhe i thoshte djalit ka hyrë dhe bëj një letër ti partisë që ti nuk e përkrah dhe ata i dërgonin letër partisë. Dhe futi shikosh telegramet. Telegramet janë mbi 70% janë djali ynë është i shmendur, ka probleme mendore, është viktime etj. Ishte një tekst që përdorte regjimi, ndaj kudo. Dhe ironia është se gjithë ky tekst vinte brenda 24 orë dhe gjithë shkonin te ministri i jashtëm Ismaili. Në fakt qytetarë shqiptar nuk e dinin që ministri i jashtëm Ismaili është caktuar nga Shqipëria si koordinator për menaxhimin e krizës. Fakti që shkonin telegramet ai do thotë telegramet që ishin bërë nga partia, s'ishte bërë nga familja. A kishte policë ose ushtar që e lanë uniformën dhe kapelen dhe u futën brenda? Kemi pasur dy kategori, një kategori që mundua ta fusë sigurimi, por në fakt kur ne kemi parë dokumentet më vonë rrezikon që nuk kanë hyrë më shumë se 16-16. Me dëshirën e tyre apo se i detyron të detyruar nga sigurimi për të bashkëpunuar për më vonë, për kondicione, sepse sigurimi nuk e mendonte regjimin që dorëzoi për 6 muaj, e mendonte apo gjatë. Dhe kemi disa kategori që kanë hyrë, vërtet kanë dorëzuar, madje kemi zyrtar të zyrtarëve të lartë, antarë me postat mes, me antarëve të lartë në nomenklaturë që kanë hyrë. Vllai juaj u fut ambasadë gjermane. Unë kam pasur. Ishit ju në atë kohë? Unë kam qenë, kisha marrë shkollën mesme, nuk më dha shkolla e lartë dhe isha në veri. Isha në shtëpi duke bërë punë krahu. Po vllai? Vllai ka qenë student në shkollën bashkuar vit parë, fitoi sa kishte fituar. Por aty kanë hyrë për shkakun, unë mbaj mend kanë hyrë komshitë mi. Të cilët thënë drejtën lagjën tonë kishin përshtypje shumë mirë sot janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në moment që aty ju thanë që ju janë tradhtar etj, ata gjithçka që thoshin ata ndjen më të mirë lagjës. Për herë parë regjimi detyron mos bëjmë internet
bëjmë të njëjtë, se 5000 familje s'kan nga i dërgom. Ndërkohë që me ligj, kalimi në ambasadë konsiderohet shkelje kufiri, nuk konsiderojmë akt tradhtie ndaj vendit, siç u trajtua praktik. Do ishte një shtet që vetëm rëndësi që s'kishte domun natë historisht historia e jetës njerëzve. Ata as nuk u kujdesen. Dhe kur pala gjermana an kohë që ora këtu po ndodh krizë humanitare dhe rrezikojmë të gjë, ata konsiderojnë lajm pozitiv, se thamë, ah, filluan pasojat, do dorëzojnë ata. Me futjen e popullsisë nëpër ambasada, këtu duheshe të shmangeshe apo të krijoheshe një Rumani e dytë? Akuza kryesore që u bë nga regjimi ishte Rumani, po në fakt po. Se ishte ideja po përdor skenarin roman, do u akuzu sidomos perëndimi, do në Francë, Gjermani sidomos, do u akuzu dhe pala Jugoslave. Ironia e madhe fasht, edhe në mitingun e madh në sheshin Skënderbej u akuzu dhe pala Jugoslave. Ironia e madhe është ato ditë më vonë Ramiz Alia takon ambasadorin Jugoslav në Tiranë. Dhe nuk i thot as i fjalë për çish në ambasadë, apo tregon për marrëdhënie bashkëpunimi, do thot ndryshe përdoi retorika për publikun dhe i thua na bën Jugoslavët për t'i akuzuar si agent. 5000 veta, dhe ndryshe ishte retorika që përdori praktikisht në takime zyrtare ku ishte vend miqësor, ishte një nga partnerët kryesor ekonomik dhe politik dhe ishte një derë e hapur për regjimin asaj periudhe. Shqipëri demokratike ishte më keq se përpali Jugosllave sa një Shqipëri diktatoriale e mbyllur në bunker. A mendoni ju që kanë lidhje ngjarjet e dy korrikut 90 me ngjarjet e dy korrikut në Kosovë? Unë jam munduar ta trajtoj këtë gjë dhe nuk kam gjetur element që i bashkon. Po një pjesë e madhe kolektive anglisht e sulmonin njerëz që kishin në ambasadë, sa për tregu besnikërinë e partisë. Dhe madje ironia e madhe është u harruan shumë shpejt. Në shtator s'fliste më njerëj për ngjarjen e ambasadave. Po. Dhe u desh ikja kadares pasaj në tetor që të rikthehet vëmendja ose u deshën ca deklarata që u bën përmes zanit Amerikës, i cili luti rol të madh se i gjeti njerëzit dhe i mori intervistën. Domethënë këtë deklaratën ja shqitjet e kombit që po futen, që ikën, që u futen nëpër ambasadë nuk e ka thënë kadareja e zëri Amerikës. Person, nuk del, përveç se u shpik në qendër të Tiranës, në asnjë dokument zyrtar nuk e përmend as kadarin dhe as kusht tjetër. Përveç se keni botuar një libër kryevepër që unë ju propozoj dhe ju falenderoj shumë për këtë botim tepër interesant me këto fakte që keni zbuluar, sepse fundja mund bëheshe një libër me rrëfime, me intervista, po ju jeni pak më shumë se kaq. Libri ka këtë vlerë, sepse nuk është kujtim, nuk është një njeriu që ka përjetuar më nga brenda, por ne kemi parë dokumente arkivore më të mundshme që ekzistojnë në Shqipëri dhe jashtë. Dhe për herë parë sillen konvertimit të huajve, çfarë ka ndodhur në kanalet diplomatike dhe çfarë ka ndodhur midis rreshta. Për shembull, ai rezulton që ka disa diplomat që mblidheshin bashkë dhe që e kanë stisur këtë ngjarje. Unë mendoj që referuar dokumenteve nuk rezulton që ka pas një skenar apo investim të diplomatëve për ndonjë gjë. Ama ka një anë njerëzore ndoshta. Ka një anë njerëzore, ka pyetje normale, për shemb edhe dietari italian e nxjerr më pa. I gruas së... Po, sepse takon një student dhe i thot, ka një gjë që ndryshon Shqipëri dhe studenti flet. Po ka diçka. Po tani nuk mund themi ne që ambasada italiane kanë zitur pal për të bërë, sepse ironia fati është vetëm ia provë që ne kemi, është një diplomat grek i cili luajti rol. Po numri i njerëzve që shkojnë ambasadën greke është minimal. Ma ambasada greke është në periferi fare të ngjarjes ambasadave. Kështu që nëse një diplomati do luante rol, do shkonin njerëz në ambasadë greke. Po mos thonë ngjarje ambasadave, ishte vështirë për 90-90. Profesor, të falenderoj shumë për gjithë bisedën që bëm bashkë. Faleminderit, ngjarja bën gjithçka specifike dhe të këndshme në kuptimin, por është ngjarje me shumë detaje, po me shumë dramë brenda saj. Profesor, faleminderit, edhe jam i lumtur që ju solla në një rrugë që nuk ishit qenë, që ka lidhje me bisedën që bëm bashkë. Unë tani duhet të drejtohem në anën tjetër të murit, ku duhet kryej një bisedë me arkitektin Gjergj Islami. Faleminderit, gjithë mirë. Shëndet. Atëre, po shkojmë pjesën tjetër të murit, ju nuk i keni parë gjitha gjërat që janë atje, do t'i ndjekim bashkë për ta mbyllur, për të bërë një bisedë të fundit me Gjergj Islami. A mund të më shpjegosh pak çfarë përfaqëson një mur? Një mur në aspektin e vet të prezencës është një element që ndan fizikisht dy anë të një hapësire. Është një element ndërtimor që mund të përdoret për fortifikim ose për mbrojtje, por është dhe një element i cili ka për qëllim
që të izoloj dy realitetet ndryshme. Pra praktikisht ky është rasti tipik i një muri të përdorur për funksionet e tij primar, pra për të ndarë atë çka është në një krah dhe në krahun tjetër të murit. Tu flasim për një prezencë të një muri i cili nuk ka lindur në mënyrë spontane, po është një mur i cili është ndërtuar fillimisht për të kryer funksionet e bazë dhe më pas është përforcuar me nxitim në fillimin e viteve 90 për të shmangur pikërisht ato tendenca që ishin të lidhura me ngjarjet historike që pasuan më tej. Në tipologjinë vet ky lloj muri është mjaft i veçantë. Pra, ndoshta mund të flasim për murin më të gjatë në Tiranë, flasim për 1.5 kilometër mur të vazhduar të ndërtuar për të njëjtin qëllim. Dhe qëllimi është mjaft i thjeshtë, pra të izoloj një botë të ndaluar për pjesën tjetër të popullatës në zemër të kryeqytetit. Dhe si e tillë është pikërisht një rast unikal për sa i përket kësaj lloj prezence. 1.5 kilometër për ta thjeshtuar pak sa do të thotë kjo gjatësi është një herë gjysmë gjatësia e bulevardit Dëshmorët e Kombit, nga ministrit deri te korpusi i universitetit, nëse ne do të kishim mundësi ta shtrinim. Pra është një prezencë konsiderueshme. Sa i rëndësishëm është ruhet si trashëgimi ndërtimore historike. Kur flasim për këtë mur, pra murin e ambasadave apo murin e Tiranës, ne kemi të bëjmë me një element që nuk e ka vlerën në vetvete ke ana e tij ndërtimore. Pra shpesh herë siç e shihni këtu është dhe improvisuar dhe spontan. E tërë vlera e tij është tek prezenca e tij për sa i përket anës historike. Pra tu flasim për një dëshmi të fort të asaj që në mendimin tim nuk është ngjarja e parë, por ndoshta është ngjarja më e rëndësishme që ndezi zinxhirin e episodeve të rënjes komunizmit në vitet 90 dhe është një ngjarje që është jashtëzakonisht përfaqësuese për atë periudhë. Si e tillë, prezenca e këtij muri është tërësisht e justifikuar si element i trashëgimisë dhe memorisë historike. Ndërkohë në aspektin e sotëm, është absurdi prezencës të murit, ku më pas nuk ndodh asgjë. Më pas ne jemi të lirë të kalojmë. Pra, në këtë arsye tim, unë do të thoja që vlera e tij është për të ruajtur dhe për të mbajtur gjallë kujtesën historike të atyre ngjarjeve. Mos harrojmë që për tej këtij muri në fillim viteve 90, kërcyen rreth 5000 shqiptar me dëshirën për t'u larguar nga ky vend, sepse kishte arritur pikërisht gjendja, situata ekonomike, politike, në atë pikë sa ishte e pamundur ekzistenca dhe jeta e përditshme në vendin tonë. Gjergji, në ato studimet e tua, ka shanse muri që të kthehet në një hapësirë publike të domosdoshme? Që të ketë një funksion të mirë publik? Ka një potencial të jashtëzakonshëm. Pra, në radhë parë duhet të njihet pikërisht ky aspekt i murit që diskutuam bashkë, pra vlera e tij historike. Ne kemi hartuar një projekt ide për transformimin e këtij muri në një muze të hapur, një muze që rrëfen të gjitha eksperiencat dhe të gjithë dëshmitë e ngjarjeve të viteve 90. Ai ishte një kompromis i detyruar nga dëshira jonë për të bërë instalacionin dhe nga mundësit që na u dhanë, pra për aspektet të sigurisë së ambasadës gjermane, aty ku është pozicionuar Skoda, nuk na u lejua ta vendosim mur. Normalisht potenciali maksimal atij instalacioni artistik do të ishte që ajo të dilte pikërisht nga muri, pra mos të ishte thjesht një Skoda e prerë, por të ishte thjesht fragmenti i parë i një Skode që shfaqet përtej murit, në këtë rast në drejtimin e kundërt nga ka hyrë, për të dhënë edhe një mesazh të integrimit të Shqipërisë me atë që është realiteti europian pas krahëve të atij muri. Po që gjithsesi, nëse do të jetë mundur spostimi në vendin ku ka qenë ideja fillestare, do të ishte një gjë e mirë. Unë aktualisht duhet përshëndetem me profesor Gjergjin dhe duhet ta mbyll ose të vazhdoj fundin e fillimit, siç është pjesa hyrëse e rrugës së Kavajës. Gjergji, bash do përshëndetemi, unë të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit. Edhe mbetesh gjithmonë special dhe i rëndësishëm për të gjitha gjërat që kemi bashkëpunuar bashkë, por uroj që muri të kthehet me të vërtetë ashtu siç është projekti i tij, muri i Tiranës, pse jo thuhet kështu muri i Tiranës, edhe uroj që ky mur i bukur pas shpinës sonë të ruhet edhe të konservohet edhe të na dëgjojnë për atë që duan të bëjmë edhe për këto ide të bukura që janë edhe që duhem vlerësuar ndonjëherë. Do dëgjohemi në intervistat e tjera. Të përshëndes. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim. Un po vazhdoj drejt rrugës Kavajës. Muri lartësohet, ngushtohet, zgjerohet.
por më pas do të shikojmë se çfarë ndodh në pjesën e një rrugë kryesore. Rrugëtimit ose udhëtimit ton pothuajse i erdhi fundi, do të shihemi prap bashk në rrugë pa rrugë të tjera, të cilat do të jenë edhe më shumë interesante se kjo që lëvruam bashk sot, por një gjë dua ta them dhe kjo është e sigurt me plot bindje për këtë që dua të saktësoj. Muri rrethues i Tiranës, i cili është 1.5 kilometra ose muri i Tiranës, sepse kemi mur Berlini, kemi dhe mur Tirane, ka historinë e ti, është një vlerë shumë e rëndësishme për Tiranën historike, për Tiranën e viteve të para të viteve të diktaturës, për Tiranën e viteve të demokracisë. Nëse muri shfaqej dhe evidentoheshi në të fakte historike me tabela të vogla që flisnin për faktet historike, që flisnin, që mund të flasin për numrin e të futurve ose për numrin e atyre që ka përcyen muret gjatë vitit 1990, mund të flasin për fakte historike të ndryshme. E rëndësishme është që ky mur të shfaqet, të arkivohet historikisht edhe përmes një shenje të memorjes kolektive që gjendet në Tiranë dhe që është tërsisht i prekshëm. Shihemi në rrugë pa rrugë të tjera, shihemi në udhëtimin e ardhshëm.